Valmir, është me rëndësi para se me vendos, me imbjell flokt, a ka dhe rëndësi moshën kurse, ti the që ka 20 vjeqar, a numrohet edhe, a kalkulohet koha kur ndërpritet dramja, që ka që kanë radhe zbinë ma? Normalisht, do të në mjekësi prej moshës 37 deri në 40, veç bja nivellit testosteronit, edhe na duhet me shujtë si fazë që është më nga dashëm për rami ose ka përfundu. Mirë po, matematikat mjekësia nuk në ilan, do më thonë, thashtë që është edhe me moshë 20 vjeqare, nëse veç aj nuk ka komplet kurora në flok, aj nuk ka që ka me pritë realisht për më ardhë dritë një transplant. Unë ju sugjeroj çdo herë, kur janë moshat më fillestare në rami, dhe pse janë do shta 25 ose të 30-at, edhe kam vetëm pjesën e frontalën, po cepat që i quim, edhe e shoh në bazë do më thonë ekzaminimit që bëhet klinike dhe shoh që ka tendencë të rames, akoma me vazhdu ajo shkon në dy zona tjera, atër pa tjetër që i preferoj me prit. Sepse kam e po, kam shumë raste, do të që kam bënë do shta para 7-8 vitëv, e din do më thonë ku ka qenë fokusi pjesa e Stambolit që atër gjithë kanë shku, kjo fatë mështë është ndryshu më. Tash të i toni. Edhe ka pas për shambull kanë bënë mo shumë të hashme, vetëm cepat këto, ma ndi ka fillu shkolla Romis ka vazhdu, këto ka pas flak, kjo kam bejt apsir komplet boshe, ma ndi pjesa tjetër me flak, kështë që ato duhet me prit. Nëse një klinik është ta mandë, do më thonë, u thishtët prej profesionistëve, nuk i kësha marë në dora ta klientë, sepse nuk e dina i qëfar shkolle mundet me shku shkolla Romis, ose nuk e shuajnë. Nëse në egzaminim, do më thonë, na e shuajnë që ka me pas tendinës Romis, ato është mirë me prit. Më mirë është me prit. Deri sa të shuajnë, paka shumë e dinë edhe mune i pësë cilin kletë, genetikën, do më thonë, kujti kënë gjaj, si prindi, si doja, si ogja. Nëse veç e shenë familje që kemë, shumë dhe dinë sa kush është që ka, edhe sa kemë u botë, te e kopje tina, do më thonë, e dinë që diri ka me mujtë me shku shkolla Ramjes. A ka rase për shumë kur nuk mujnë me prit, që të pritjen, e bojnë veç atë pjesën? Realisht, nasi popull me genetikë, këtësisht shkallën në rame se kemë bukur të madhë. Dëmë thonë që shkojnë në ekstremit A, B, C, ose dëmë thonë kemë ardhë dhe të ajo pjesa që kujti realizohë transplantit dhe kujti ju, ma ndëja të esë sharaj. Mirë po nuk presin, edhe tash të 80% na duhen dy seansa, do më thonë seansa parë bëhet për shembull tash, seansa dytë nëse veçë shkallë Romis ma e madhe bëhet mbas një viti, edhe të tjerë që janë për shembull, si a i ka mërma një drejtë që pëshas, që e diamrin, mund dhe të me intervenu pjesën e cepav, mirë po në të armen në e sëqarojmë, nëse më bas 3-4 vitëv, veç vazhdojmë pjesa kronit, kurorës me pas rami, atër dhe të me intervenu edhe njëherë. Edhe njëherë, po dhe me... Me genetike kemë që nuk shpëtojmë latë, shumë pak e në ta persona që shpëtojmë vish me ka një sëndës. A po, dhe me thonë, a mujnë, nëse... Pa tjetër, dhe me thonë që këndiri në 2-3 sëndësa. Komplet që kam vare, do më thonë, është prej zonës duruse. Zona duruse është kjo pjesa këtu mbrapa, që shuhet zona donore. Po, do të shuhet. Kena me shpjegu edhe për nështë.